E të dashur me që rikëthujem në studio dhe si që thashtë dhe pak më herët, unë nuk jam vetëm dhe kam dy bashkëbisedues tëftuar për të nësoqme, kam Durina Ajdinin, gazetare dhe Kemal Njezirin, aktivist. E tema e ditës sëqme që dhe flasim dhe pse aktivist dhe pse Durina Ajdini gazetare, është pikërisht arsyeja për qëndë e ndacak një tem shumë aktuale këto ditë në vendin tonë, më stemi vesh në Shkopë, mund të temi për maqëgjënin e Veriut, sepse në shumë qytete, unë sa po hapë rjetët sociale, veçanërisht Facebook-un, shof që njerëzit janë shumë të shqetësuar nga qëndë e ndacak edhe të kisha pasur dëshirë ta nisi temën qëndë e ndacak, a janë shqetësim për qytetarët? Mendoj që përshëndetje një herë, faleminderit për ftesën. Mendoj që nuk duhet të shqetësim, shqetësim është edhe për ata që i duan qend, edhe për ata që nuk i duan qend, se edhe ne që i duam nuk duam t'i shohim ata në rrugë, se është vërtet e vështirë ta shohësh një qen i cili po vuan, është i shqetësuar, i pa ushqyer, edhe thjesht të sheh me ato sy sikur kërkon ndihmë prej teje. Edhe sidomos për ato nga ato njerëzit të cilët nuk i duan qenët edhe i ngacmojnë, i gjuajnë ose më e keqja i helmojnë ose i vrajnë me pushkë siç ishte para disa muajve. Na është rasti në Shtrukë. Kështu që është për të shqetësuar edhe nuk i duam, nuk i duam asnjë që ata të cilët i duan qenët edhe ata të cilët nuk i duan qenët, nuk duam t'i shohim në rrugë. Pa tjetër, çka do shtonit ju për këtë fillim të temës? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është naci që ju kem sot në studio. Besoj që në të ardhmen do të zgjohen pak edhe mediumet edhe këtë kemi ma shumë në kësi loj bisedime për kafshët. Dere sa folmi për kafshët rrugës, ato nuk janë kërë një qëfar problemi. Asë njëherë, nuk kanë qenë dhe nuk do t'jenë. Për kundrazi, njerëz janë problem që e bëjnë atë. Dhe që hasmin ato problemet, tani në moment që ti sulmon, ai mbron. Në moment që ai mbron, ai sulmon dhe vjen deri te si të cekje, deri te helmimi, deri te gjuajtje, deri te shumë raste që dhe tani, prej atin e rasteve, ndikon çdo sen që vim atë. Nëse unë jam rrugës dhe sulmoj një kafsh, një qenë, mëse është këtë fjallet të qëndë, ajë normal që dhe të më mbrohët dhe dhe të më sëlmon. Në momentin që më sëlmon ajë mu, unë dhe të kemë pasuhet më të mdoja. Sebë që mund të më kafshon, mund dhe risa unë të hiki të rëzona ose diqka. Po unë besojnë dhe punojmë në atë mënirë që një ditë vedia të njerës të pak të rritët. Në momentin që na do t'ju ndihmojmë kafshëve, besoj ato 100 herë do t'na ndihmojnë neve dhe nuk do të jetë deri te kjo, deri te sulmi, deri te helmimi, deri te gjuajtja, deri te shumë raste që i shohme na momentalisht në faqet e Facebookit në për çdo ditë, po besoj që do ta cekmi këtë. Po patjetër. Mendoj që shumica kanë frikë nga qenë, ose të them ndryshe fobi. A mendoni që kjo fobi ose kjo frikë për qenë, edhe për kafshën përgjithësi, për tema e sotshme është enkas për qenë, vjen ndoshta edhe nga prindërit kur shohin ndonjë qenë, kujdes se mund të kafshoj, ndoshta edhe nga fëmijëria vetë se ja vendojnë atë frikën dhe ata kur shohin qenë më rriten me atë mentalitet që duhet kemi frikë edhe ndoshta i sulmojnë edhe ata më vetë se bëhen agresiv nga të vegjël. Po, mendoj që ajo është. Mund të them unë një rast të kja. Na në strehimore të na, në Happy Shelter, shpesher bisedojmë në përmetin, këtë jene vullnetarë që ka ndihmojmë kafshëve. Për fatë të mirë ose të keqë, mentalisht që kina 200 kafshë në strehimorën tonë që na ju ndihmojmë atine. Dhe shpesher bisedojmë me veti. Qka është mënyra edhe si mundë e nati, edhe në për shkolla, të shkojmë dhe të kemi në prezentacion të shkurt, gati se si cëllon klasë, ose si cëllon shkollë, se si duhet të silim me kafshët, dhe si duhet që na mos të kemi atë fobi, ose ndaj kafshëve, se na jemi ato që i bëjmë pengesa. Folit për të na shqiptartë, asë një deri sot nuk ka pot dëshirë, asë të vend në strehimore, pas në atë shkojmë të amëm në prezentim.
Për kundra zina, palën që jetër më vjen keq të thomë, po unë nuk i doj njerëzit. A jemi shqiptare, jemi Macedona, shkemi, mirë, po pala që jetër punon në atë aspekt. Kemi pat deri tash dikon 8 vizita pe shkollave. Deri në klasën e 4. Më thonë, 8 vizita shkollave kanë shpejt dëshirë, a mundimi të vim 30 nxënësi, 40 nxënësi në strehimorën që ato të luajnë, ta kalojnë një ditë me kaos që nesër ato mos kenë fobi, mos tutën, mos fobi. Ne ta njohin atë ndjesinë se si kur është kur mundet qeni të luaj dhe kur mund të kafshoj. Çashtu, kemi pa atë pjatine. Prej shkollës Nova, gati se si cëllën javë, vinë në nxënësit, po sa që dishtë të tjelën. Si cëllën tjelën vinë edhe në strejmore. Ne jemi pak mas, unë e foli shpesher na, si shqiptar jemi pak mas. Nuk ndimojmë, nuk punojmë në atë aspektin që nuk është qeni, ma që fjo, nuk është qeni ai që sulmon. Nuk është qeni ai që na, si të thamë, duhet ta mbisim ose të se. Po na jemi ato që e bojmë faktikisht qenin që të na sulmon, ose e bojmë na ata që na të tabim punën që nejse të sulmon. Edhe ndërshëta të bëhet agresiv. Po. Është njëta, ne mund të marim shembulin e borës ose e bellës qenit tënë, që a mund të themi që Bora edhe Bella kafshojnë? Jo, sepse ato nuk janë qenë të traumatizuar, ato askush nuk i ka ra gjatë rritjes e tyre, askush nuk i ka sulmuar, edhe prandaj as ato nuk kafshojnë. Në rast se i kishim sulmuar ne ato, dhe ato pasaj do i kishim bë ato si një mënyrë mbrojtëse. Prandaj edhe qenë në rrugë, ato e sulmojnë, për shkak se njerëzit sillen në atë mënyrë, njerëzit i bin me gurzi, unë kam pasur shumë raste që njerëzit ju bien me gurzi, edhe prandaj ato si mënyrë mbrojtëse sulmojnë. Natyrisht, edhe ndoshta edhe ata frikohen nga njerëz dhe kur shohin njerëz në atë mënyrë mundohen ndoshta ta mbrojnë, nuk e dim se çfarë mendojnë kokën e tyre, edhe ata e shohin si mundësi mbrojtës duke i sulmuar njerëzit. Po ju përmendet për shkollat. Keni biseduar me drejtorë të shkollave ose ndoshta me institucion përkatës si Ministrinë e Arsimit, ndonjë kompetent që realisht mirën masa dhe me të vërtet ky takim me nxënësit ose ndoshta vizita e një shkollës në strehimorën tuaj ose në çfarë kudo lloj strehimore kudo qoftë që kemi, të vinë dhe të takojnë, të kalojnë një ditë. Unë më falem. Strehimore, si strehimore në Republikën e Maqedonisë, jemi në Maqedoni, mm-hmm. Happy Shelter, dhe vetëmit që për kafsht të rrugës. Mm-hmm. Happy Shelter funksionon atë mënyrë që të gjithë na jemi vullnetar, që mm-hmm. të gjithë ka që punojmë, ka 2-3 puna, naturisht. Bas të asaj edhe në shelter, më thonë, prejtë parë dherë të mëramëtit. Momentalisht, unë shumë jam krenar me këtë timin që e kam, se kur kam fillu vetëm vetë, mirë po shtash kam mas meje 15 veta. Në të aspektin, si thom, mësniki të cek i ketë, më pi kam për ketë nacionaliteteve, për edhe jo vetëm për Maqedonisë, po gatis edhe për botës, që e shofin qëfar aktiviteti bëjmë dhe shka bëjmë. Për kutë razit, dirësa folmit e shkollat, Happy Shelter është i hop, 24 orë, si cili direktor, si cili arsimtar, lirish mundet me kontaktu, dhe na ja mundsojmë në basë shka kërkojnë, ja mundsojmë se na do jemi matë gëzum, kur do të ketë njerës që dojnë të realizojmë atë program. Në qatë aspekte dhe punojmë na. Mi po nuk kina, sa i përket shtetit dhe risot, as kërkush, jo që na ka kontaktu, për me bona e aktivet, po as nuk na ka ndimu, për fatë keqë, me një periull na i pat mi ofru edhe komunës Qajrit, ndim, dhe dikon 120 qenë, prej komunës Qajrit i kina hek, i kina morën strejmore, ju kina gjithë shpi, disa për aty një kina ende në shelter. Dikush e ka fatin më në javët, dikush më në mujt, dikush më në vitit, ju kina gjithë shpi dhe të shpi. Po tani, unë do të preja, jo se e që më bas finansave dhe na nuk mujmë, si cilin kafsh, si cilin që ka të marrë me dhe të jasit. Dhe unë e hapë të si thash, të bolë diri sot. Diri sa unë të japë dorën, më në majdhe ti të më japë dorën, diri sa unë të japë dorën, ti të më mashkrojtë në falë të smujtë. Më vjen keqë, po
Qaj, tena nuk funksionon aja. Tena nuk funksionon. Unë e shpesher thom, tena, si shqiptar, nuk funksionon aja mi undimu kafshëve, po gjitho sen, unë mu më vjen keq edhe më vjen me të vërtet, si thom, arsimtarin në shkoll, i thot, djalit tem, hombe shka ki të qenin, baban e ki qena gji. Dere në qëfar niveli kina më rinjën, unë e bile shkova dhe kontaktova se unë me të vërtet ndimoj të kafshët. Po në kam edhe biznis e qira që hesi, që e mujt me finansu qatë strejmore. Pa aji nuk e den, ndoshta, dhe e ka ofendu, aji nuk ka vjen fëmija të shpija dhe ka onë. Shaki, babi, arsimtari më ka thonë, po bile leni qenë, më si unë i motë qenëve se më ka thonë arsimtari baba në ki qena gji. Qatë ishte me thonë, deri në qëfar, niveli në janë edhe ku na do të kemi që të mujmë të ti u bëjmë programo ose ti... Kërë nga edukimi shkolor, neve nuk e kemi edukimi mjaftuarshëm për kafshët e lemë... Fakto, qaj është mentaliteti jonë, për që ta shpesher e ceki, na jena shumë mas, ne jena 30 vjetë mas për ndihmën e kafshëve, së po thomë shtash qenve, për ndihmën e kafshëve, se na kena gjitho, për që ditë që na kërkojnë, më falë, më pak ma shumë do shtë përpulli, për që ditë që na kërkojnë për ndihmën e kafshëve. Mirë po, momentalisht i kena ndo, për para kena ndihmu edhe kuajve, edhe mocave, edhe mësticejke. Mirë po, shtashe kena po mentalisht, se e për që jena një tim, kena pak një numër matë madhë, edhe jena të konsideru vetëm për ndihmën e kafshëve të rrugës, posa gjërisht qenve. Dhe është ajo që neve në mungonë. Kur thonë 30 vjetë masina, në mungonë se që në nuk e pregadit me fëmijën tonë, se si do të silët, po në thëmë, leni bë ato, kafshë ose qenë qëka e, po t'i vënimojmë njerëzve. Njerëzës po kanë me hongër, e ku qenë dhe kështë. Kafshëve të një përda, to kanë njerëzve. Oshtë e gabuma, jo, ketë plësisht është e gabuma. Pajtojmë plësisht. Na jena, besoj si ketë qera, ti ndimojmë njerëzve, mirë për edhe ndihma e njerëzve, është e kufizume. Pse thome e kufizume? Je, shnosh rahat. Pajtohem plëtsisht. Munë është ki drejt me punu, puno. Na ketë punojmë, për me bona i qëfar matë mirë. Një jetë matë mirë. Mirë po, jo vetë nën tashtrinjë dorën. Ndimo, puno. Po edhe ndimo të njerës. Mirë po, mos të jarojmë kafshët. Se ata nuk mund të punojnë dhe të ushqehen vetë. Ata pretë që dikush të ushqehen. E pastaj vjetë dëri të ndoshta dhe sulmimi për qëtari, sepse edhe ata untohen. Po edhe ato e kanë misionin e vetë. Ato e kanë misionin e vetë. Me në ndihmu neve dhe me më në mbrojt neve. Nuk e di sa e di, një kafshët, qëndë, për së qërishtë. E kanë misionin ato që të mbrojnë, që sënë gazën e vetë. Pronarin e vetë. Si në katon, që i kanë bëkti, si ti në shpijë që i ke ketë. Ato janë që i mbrojnë, jo që, mirë për na i kena pakat mentalitetin më masë, nuk banë qitë e jashtë ato këta. Nuk e kini idejnë se si funksionën, unë i kisha po dëshirë, të vini një ditë edhe të shifni në shelterë, qish funksionojnë? Funksionojnë ma mirë se njerëzit, dhjetë kush është kresori, dhjetë kush është, unë e foli, haptas, unë nuk shojë për ditë në shelterë, se kam punë qera që shojë. Mirë po momentin që shkoj atina, me po që ishë funksionë që ditë, pse? E din ato që kanë matë vetë, kush jam une? Ato vetë e din, unë jam si promenore që disë rëvë. Nuk ka qenë që s'ka morë më përshëndet me mund se janë të lirja të ketë, nuk ka qenë që s'ka morë më përshëndet, kam më mamshu me turin herë, edhe kam e shku. Ka për atine që kanë menet me mund se lidhen, qenë të funksionaj suku njerëzit. Në më thonë, më basë suku na që kina gjokin. Ashtu, lidhshmërit me gjokun. E, që ashtu, edhe ato punojnë. Ka dikush lidhët me ti, ka dikush vend përshëndet dhe këshu i punon e vetë. Edhe ato po funksionaj. Me të vërtet është për të gjithë që të funksionën. Po, pa ti, të do të ndalim e neve në këtë pjesën të këdorina, me qënë se po flasim për kafshët edhe po flasim për njerës në doshta që nuk i duan kafshët, por unë qëllimisht e kam ftuar edhe Dorina Ajdinin e si gazetare që të në tregoj se Dorina ka një, ka adoptuar, mund të them, një qenushe, borën, e cila më gati 14 vite, nëse nuk jam gabim, i bën që jeton me Dorinën. Dorina, më tregoj, si erdhi ideja që të adaptosh një qenë? Ka qenë 14 vjetë më parë, që unë kam qenë shumë e vogël kërë prindë dhe mi kam vendosë që ta marim borën në shtëpi, po është një prevendimeve më të mira që mund t'ja bësh një fëmije, se fëmija të rizet, një fëmije të rizet me një qenë është, jo vetëm qenë, me një kafsh në shtëpi, është se ndimë mëj mirë se vërte jo vetëm se ndimë mund që të
të rritet në mënyrën e duhur, po të mëson të jesh më i dashur, të mëson të jesh në rend me jetën sikur kafsha të jep aq shumë dashuri edhe të mëson si për shembull se duhet të kesh një orar në ditë, duhet ta shëtisësh borën, duhet t'i japësh ushqim, edhe kjo është një mënyrë shumë e mirë për të arritur me karakter një fëmijë. Kështu që mua më ka ndihmuar shumë, po gëzohem edhe shumë që ka njerëz si zoti Kemal. Unë kam pasur disa herë në emision përderisa kam qenë, përderisa kam punuar si gazetare, se më nuk është se e bëj atë rol, po gëzohem kur dëgjoj kështu rastesh, edhe ka dhe shumë njerëz të tjerë të cilët ndihmojnë në kështu aspektesh, edhe gjithmonë kur i dëgjoj vërtet jashtë mase, por një gjest shumë i vogël mund të ndryshoj shumë jetën e një qeni në rrugë ose një maceje, vetëm po i dërgove një ujë, një gotë me ujë ose një pak nga ushqimit që të kam mbetur në shtëpi që ti e di se do të ta hedhësh, mos e hedh në llome, më mirë merre edhe çoje tek qeni. Se vërtet do të ndikon shumë në jetën e ti, do të ndryshon shumë dhe besom që nesër pas nesër ai do të vjen pas te edhe do të mbron, se në rastin që ti ati i ndihmon, ai të mbron pa tjetër. Automatikisht. Po unë borën vetë kam adoptuar, e kam marrë prej në rrugë, bora ka qenë qenë rrugë në Shqipëri, neve përderisa, printe mi përderisa kam qenë në Shqipëri, e kanë marrë, edhe ja kanë bë pasoshin edhe e kanë marrë me vete, i kanë qenë 200, tjetrin për shkak se bënte shumë llon në për shtëpi, vendosëm që t'ia japim një shoku të babit, që edhe ai ende është gjallë, Jimmy. Po vërtet po borëm po ta kisha lanë në rrugë, besom që një vjet, dy vjet do kishte jetuar jo më shumë, se është ashtu qeni që nuk besoj që do ishte gjenda shlet në rrugë. Kështu që besoj që nëse të gjithë e ngrejmë vetdijen edhe bëjmë diçka shumë të vogël për t'ju ndihmuar kafshëve në rrugë, do jetë ndryshe, se kur e shohim që shteti nuk po bën asgjë, edhe se po e pam nga ana e shtetit, është shumë e thjeshtë për ta shuar gjithë këtë problemin e qenëve, vetëm duhet të t'i sterilizojmë ato, t'i vendosim çipa ose t'i vendosim të gjithëve çipa që të mund t'i menaxhojmë edhe t'i jeshtë. Ja, ka njerëz të mirë të tillë si zoti Kemal, të cilët kanë strehimore edhe mundohen në maksimum që t'i ndihmojnë atyre. Mendoj se ky problem po i sterilizuam qenët në përruk për 3-4 vite do të shuhet gjithë kjo problemi i qenëve endacak, po fatkeqësisht parat të cilat buxheti i cili është i ndarë për atë sende vendosin që t'i fusin në xhep. Kjo është fatkeqësia. Okay. Që pëndodhë në vendin tonë. Apo më trego, a është e frekshme që t'jatohet me një kafsh në shtëpi, që ta kesh në për shtëpi, të flesh me të shumica e marin si të frekshme të kesh kafsh në shtëpi, ose veçanarisht një qenë, mund të zgjohet natër, mund të kafshar, mund të lëndoj. Tregon nga përvoja ju të 14 vjeqare me një kafsh në shtëpi mbrenda. As pak, as njerë s'ka ndodhë që bora ta hap gojen edhe ta kafshën, dikon as njerë. Për 14 vite sa kam qenë edhe më fëmi, ka pas raste edhe si që ta zoti Kemal që edhe ai vetë ka rastisur që jo më se kafshon këtë qenë. Edhe më kam pasur rase për drisa e kam shëtitur borën, të një printi thotë mësë mëse prek qeni se do të kafshoj, edhe une me gjithat nervozën që e kam brenda vetës, edhe i thamë, jo, nuk kafshon, mund të apreksheni. E di që a i prind të të nervozot, për të faktën duhet dikush të ndërmer një hapi vogël mund të ndryshon. Po edukuam ne një fëmi, a i tjetri do të shkon, do i tregon shoku të vetë, duhet të nisim me hapat e vogël që të bëjmë ndryshime pak ma të mëdhaja. Ashtu, pajtuam plotësisht. Përmendët që e keni strehimorën dhe që natyrisht nuk mjafton për t'i marë gjithë qend e shkupit, e lema mos të flasim, të Maqedonisë së Veriut. Rasti fundit ishte para disa ditëve edhe në Tetov, ku një grup qenësh vrapuan pas një vajze të vogël. Edhe mbas komenteve që po lexoja, komenteve të qytetarëve në rrjetet sociale, tani në pamundësi për t'i sjellur në ekranet televizive, shumica janë t'i vrasin, t'i helmojnë, t'i zhdukin. Sepse ata po lundojnë qytetarët kanë frikë të shkojnë për dyqane, kanë frikë të dalin nga shtëpit. Çka duhet të bëhet në atë rast, për pos që t'i vrasin dhe t'i helmojnë atë grup qenë, çka duhet të bëj Tetova në atë rast? Më këtheve pak mas.
Në edhe pse s'du ta ceki, mirë po. Në komunën e Tetovës, momentalisht e kanë bënë çfar kriminali shumë të madh. Që edhe institucionet heshtin. Pse heshtin? Sepse që është në favor qytetit që ti më vrasin, ti mbisin. Isha unë vetëm që protestojshë para komunës dhe lipat e kryetari, pse me bëa atë mënyrë? Sa herë unë thomë, ka mënyrë. Nuk është mënyrë vetëm për të më vrasë. E ceki shpesher, në shtetin tonë, ka vende që janë të lanta onësh, që shteti ka nërdorë, mundë taj mi marë, mi aktivizu dhe mi bo si strimorat. Deri sa në moment njës të sterilizohon dhe kastrohon. Nuk është mënire vetë me mi vëra mi mitë. Në momenti që na do të zgjomi pak për gjumit, që 30 vjetë që thomë na jene mas, dhe abim deri sot që na këto, asë një nuk do tjetë ti vrasim, ti mismi, pse se ato nuk janë damë. Në e kina rastin që tash në Angli, bre një prej aktivisteve tonë, o kështë, o kone edhe dje presta atje, dy qenje kanë mitë, edhe o që këtë Anglian kom, pëse mi mitë edhe qenë, a na dojmë ti mitë minimi, 2000, kusë që gjithë sa janë atje. Gjithë që e realizuan para disa muajve në struk. Po, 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 edhe ato mburën me ta që kanë bo, mirë po, unë e shpesher thomë, okej, ajo ndoshta nuk del të aj, të kretori, do të del të fmija, dhe do të ketë atë problem me fmijen, po të tim teke se që ka bo të ato kosht. Unë shpesher thomë, bëjtëve, so problem, nuk del të ti kjo, o zotni, nuk del të ti. Ti i gëzu që me minjë të bone shumë një rast fort, të fmija jo dhe dole, ja fmijen ki me pot sakat, ja fmijen ki me pot me të meta, unë e thonë, e deklaroj këta, ja fmijen ki me pot me të meta, ja dishka o njipin, e atëherë ka me dhindë ma shumë, ama ka me të kujtu, shka ki bon. Po, besoj që këtë 30 vjetë që në dëpunojmë na këtë aktivista që ka e në këtë, që ta mërim edhe na dhe dikon që jemi barbar me to, më të këshirmi të mitmi, më të këshirmi të bojmë në esen që është rast që dënohot, mi po qëkojmë, bojmë në esen të mirë, që atë mitmën të akthejmë të mirë, me jetë të akthejmë, atë që t'ja mormi jetën, mos t'ja mormi, po të akthejmë me jetë. Pesojmë që dhe regulojmë në një dhe. A ka numër të kufizuar, ose të caktuar pravërsisë, sa qenë përgjithësi janë qenë enda caka, ka ndo një statistikë për këtë gjë? Kire, unë do thomi, ato janë diso tima që mundohon të bojnë atë numërin e qenëve sa janë në Shkup, sa janë në Macedoni, këtë. Mirë po kur njëherë jo, se që një qenë sot t'i ka bunë dhe copa. Mas 5 muaj t'i ka bunë 5 me i përve më fjallë. Dhe ajë livrit, ajë numër non-stop. E cekë një numër që është jo real. Po zgjidhje ka, kryesori janë zgjidhje ka, pa marë parasysh numërin, sa zgjidhje ka, vetëm nëse dojnë institucionet. Vje mirë, që ka edhe prej, që e cekë i dërina që tha, ato pare që duhet për sterilizim, diku që ishte në gjepë, se me konë që punohet si duhet, për 3 vjetë e regullojmë këtë. Unë ja patalipe dhe Danielas, kretarës, shkanë shkupit, mundësoma 10.000 metre, në stengovec, që është pronë e shtetit atje poshtë, mundësoma e rethekoj, se së mujnë të mi finansat, zine këtë kompletë, dhe ti heki me timin që e gjenana, ti heki me pinë shkup atje dhe punojm kadal-kadal. Ndryshe kur ti kish me një ven, një numër të madhë, dhe të punojsh me një numër të voljë që ka me të. Dhe cila ka qenë përgjigja? Të shofim. Dhe ende në shofim. Dhe jena të pritë, të shofim. Që ato, institucionet nuk dojnë me regullu këtë me mëse. Nëse dojnë, unë thomë për 3 vjetë asë një qenë për i loqë një shkup ti me lipë, së në gjenë. Unë i kam me timin tem, vetëm me timin tem për foli se që ka mu i marit. Së për foli që i ka shtë që ata qera, së për foli që është edhe lajka e shtetit edhe këtë. Për 3 vjetë, me lipsën gjimë, pse? Ama nuk dojnë. Qka është politika ma sësaj, nuk e di. Nuk dojmë të rrët. Për neve në konvenon ma shumë, më falqë, për neve në konvenon ma shumë një traumë prej kafshë, prej qenit, në rrugës, nga në qeni të kafshon. Ke kafshim, ki trauma, ki sen, dhe një advokat i mirë, ti qënë dokumentat të shkon i merë për shtetit. Shtetit ma mirë të pagun ti prim 500 euro të naltë, dënimin, se sa ta merë të regulon një qenë rrugës që i kushton 200 euro.
E që ko matematika? Unë ndoshta nuk jam i matematikës, ama... Po ndoshta edhe si arsye që edhe qytetarët ndoshta edhe nuk i dinë shumë këto procedurat edhe nuk kanë kohën edhe nuk shkojnë. Jo i dinë qytetarët, me të vërtetë për çdo ditë keni kafshim të kafshëve në komunë, në qytetin e Shkupit edhe në Llajka që do të nësojnë. Për çdo ditë bile bile, për fat keq po nuk ka hala njerëz si duhet dhe tim e inspektorës, si më thon, bile bile i njëjti person 5 herë ka kaq, a nuk ka lidhje me kafshimin e kash. Ndoshta një herë vetëm. Po mi mor parët janë të mira. Për çata ajo ato disa njerëz kanë qejf ti morin parët, po s'ja shohin hajr. Për ata cilët i duan kafshët, kur shohin kafshët në për rrugë, çant në për rrugë. Për t'ju afruar ato dhe për t'i shprehur dashuri, sa është e rrezikshme për qytetarët? Për t'ju afruar dhe a duhet të qëndrojmë pak në distancë me ato kafsh? Mendoj që për shkak të traumave të cilat ato i përjetojnë për çdo ditë me njerëzit të cilët nuk i duan kafshët, ne duhet të kemi kujdes në momentin se si afrohemi. Duhet gjithmonë që jeni, nuk mundemi direkt shkojmë ta prekim, po gjithmonë duhet t'i afrohemi të na merr erë një herë që ta shohë ato në mënyrë në bazë të nuhatjes e kuptojnë se në çfarë qëllimi i afrohen, se qente kanë 10.000 herë më të zhvilluar nuhatjen edhe ato e dinë edhe ta dallojnë të mirën edhe të keqen. Ato në momentin që e marrin erën tënde mund t'i përgdhelësh. Normal, më vjen shumë keq që ka qytetarë të cilët përballen edhe me kafshime dhe sende, po e gjithë kjo është si rezultat i keq trajtimit të tyre në rrugë. Në rrugë. Cila do ishte këshilla juaj për në fund për gjithë ata cilët po na ndjekin në këtë moment? Edhe pse do doja shumë ta zgjasja këtë bisedë edhe më tepër, por më qenë se koha nuk po na premton dhe po shpresoj që me një radhë tjetër sërish ndoshta të marrim edhe nga institucionet ndonjë përgjigje sa ta diskutojmë edhe një herë këtë temë. Me bashkëshëm po çep, me gjithë çep. Këshilla ime fundit është, ej, ban mirë se gjen mirë. Jep ja çat që të ka me të shtëpia, që t'ja jash të dera. Jep ja ushqeje, ai do të ndihmon ti për çdo ditë, beso, provoje dhe do shohësh që me vërtetë ç'është ashtu. Pajtojmë plotësisht, një gjest i mirë mund të bëjë një ndryshim shumë të madh edhe tek një kafsh. Unë ju falenderoj zakonisht shumë që ishit pjesë e emisionit tonë dhe që biseduam mbi këtë temë aktuale në vendin tonë dhe shpresoj që të bëhet vetëdijësimi tek të gjithë qytetarët dhe të duan kafshët dhe të afrojnë kafshët sa më shumë sepse ata nuk të lëndojnë, por që sa nuk i lëndove. Falenderoj edhe një herë që ishit pjesë e emisionit. Faleminderit.